Reformat e Shqipërisë në kuadër të komunitetit energjetik vlerësohen pozitivisht nga komisioneri Piebalës. Në konferencën e katërt të Këshillit të Ministrave të këtij komuniteti, Piebalës u shpreh se ekziston vullneti politik në Shqipëri për të bërë reformat në këtë sektor. U impresionova nga prezantimi i ministrit Rulli. Është e rëndësishme që Shqipëria ka tani presidencën, kështu mund të vijojë me më shumë reforma për ato gjëra që duhen bërë. Por ne me ato që shohim dhe ç'prezantoi zoti Rulli, u mrekulluam. E dim që kjo është një fazë e parë sepse Shqipëria ka ende shumë për të bërë, por deri tani janë në rrugën e duhur. Shqipëria merr presidencën e radhës në komunitetin energjetik për gjysmën e dytë të vitit 2008. Prioritetet e qeverisë shqiptare gjatë kësaj presidence do të jenë zhvillimi i tregut rajonal, duke përfshirë dimensionin social si dhe garantimin e ofertës, si dhe angazhohet për promovimin e investimeve konkrete me eficiencë energjetike. Ne jemi konscient që kemi bërë disa hapa të mëdha në këto 2 vjet të ekzistencës këtij komuniteti të energjisë, tregu po hapet nëpërmjet hyrjes gjithmonë më tepër të aktorëve privatë të tregut. Dhe si në prodhim, në tregtimin e energjisë elektrike dhe shumë shpejt me privatizimin e sektorit të shpërndarjes edhe në shpërndarjen e energjisë. Ministri i Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës garantoi se kriza energjetike është kapërcyer në vend, por importimi do të mbuloj 50% të furnizimit për sa kohë që Shqipëria nuk ndërton sistemet të prodhimit të energjisë, të cilat kanë një kosto kohore prej 5-6 vjetësh. Ministri Rulli u pritet nga zëvendës presidenti i Komisionit Evropian Günther Verheugen, me të cilin firmosi memorandumin e mirëkuptimit për ndërmarrjet dhe inovacionin, pjesë e programit kuadër për vitin 2007-2013. Për të përfituar nga fondet e Komunitetit Evropian, Shqipëria duhet të plotësojë 2 parakushte, për ndërtimin e agjensive si dhe vetfinancimin e pjesëshëm. Mendoj që të dyja këto parakushte janë plotësisht realizueshme. Shqipëria ka nisur tashmë zbatimin e 2 fondeve që ndihmojnë bizneset vendase të përballojnë kostot e modernizimit në kuadër të certifikimit, si dhe atë për garancitë bankare për firmat eksportuese. Bashkëpunimi me vendet në proces para antarësimit si Shqipëria kanë prioritet për komisionerin Verheugen, i cili garantoi ministrit Rulli se do të bënte gjithçka që ishte e mundur për të, për përshpejtimin e procesit. And to accelerate the process. Congratulations. Thank you.